Futbolli sulmuesi Silvinius dhe klima mezetare kanë fituar zemrat e tifozëve të Polonisë, të cilët dalloheshin lehtësisht sot në zonat tradicionale të qytetit të Tiranës. Edhe pse disa orë përpara orarit të takimit të vendosur për të nisur më pas drejt stadiumit të Air Albania, disa prej tyre përfituan për të njohur më mirë me qytetin, si dhe për të dhënë parashikimin e ndeshjes së sotme. Çfarë përshtypje ju ka dhënë Tirana? Është hera e dytë që vizitoj Tiranën e adhuroj këtë qytet. Cila prej skuadrave mendoni se do të fitoj sonte? Të jemi ndershëm, mendoj se Shqipëria do të fitoj sot në mbrëmje, edhe pse shpresoj shumë që fituese të jetë Polonia. Cila prej ekipeve do të arrinë që të kualifikohen për në fazën finale të Europianit? Mendoj se do të kualifikohen Shqipëria dhe Polonia. Por Tirana në ditë si kjo e sotmja nuk pret vetëm tifoz të skuadrës kundështare, por gjithashtu vizitohet edhe nga tifoz kuqezi, të cilët udhëtojnë nga të katër anët e botës për të ndjekur kombëtaren, e cila është më afër se kur nga përsëritja e një mrekullie të dytë, pas asaj që realizoi ekipi i De Biazit me kualifikimin për në fazën finale të Euro 2016. Si e parashikoni ndeshjen sot? Besoj se do fitojmë 2-0. Besojmë dhe shpresojmë se do kualifikohemi. Unë jam me grupin e tifozëve kuqezi. Mendoj si do ja kalojmë dhe shpresat janë shumë të mëdha. Besoj që tremeni. Po për kualifikimin si mendoni? Kualifikim na jemi të gati. Bileta duhet me çështën e rezervuar për Gjermani.